Shkruan Sadri Ramabaja, gara e sotme mes dy bloqeve politike në Serbi, më rikthen tek libri i Filip Kahanit, lufta fshet e Serbis. Në fillim të luftës së dytë botërore, kur mbretëria e Jugosllavis po shkonte në histori, elita politike serbe, që e përcaktuar në atë mënyrë që lisi i madh serb për të ruajtur substancën e tij, planifikoi të degëzohej në dy degë, njëra plotësisht simpatike për Hitlerin dhe gjermanët e Enedishit, dhe tjetra e cila do të përcaktohej për pritjen e fitores së aleatëve ajo e çetnikut Mihajlovic. Dyrrymat e fashizmit modern serb Serba i prorus në krye me listën Serbia nuk do të ndalet, të cilës si prim presidenti Aleksandar Vučić, njëra në anë dhe lista kuazi properëndimore aleanca e qëndrës së majtë Serbia kundër Dunës, të rikthejnë tek ndarja në prag të LDB-s. Lisi i madh serb është tek Putin Hitlerin e tij shpëtimtar, ndërkaq dega e dytë është përcaktuar për pritje, meqë ajo e sheh shpëtimin e Serbisë tek rikthimi i mundshëm i Donald Trumpit në shtëpinë e bardhë. Prandaj Brukseli e ka toleruar Vučićin ta mbashtrojë botën serbe, Serbinë, Malinezi dhe Republikën Serbe, Bosnjë-Hercegovinën, duke mos refuzuar as aneksimin e veriut Kosovës në rast se Serbia do të ishte në gjendje ta bënte atë akt të kryer me 24 shtator. Gara zgjedhore në Serbi prandaj ka degraduar mes fashizmit të kuqe atij të zi, meqë atje ka dështuar demokracia liberale. Një pjesë të përgjegjësisë për këtë dështim gjithsesi e ka Brukseli, meqë toleroi etablimin e fashizmit në Serbi. Historia nuk përsëritet në trajtën e saj të plot, por atë do të duhet ta njihnim që të mësojmë nga ajo. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.